Largimi nga grupi në rjetin social Snapchat i kushtoj me rëmbim dhe rahje 25 vjeqarit A.M. nga Klina. Shokët e ti, Meriton Raci, Jetmir Gashi, Mirlind e Hamit Lezi, me të cilët njëhi qysh mati, dëshohet se kidnapuan dhe e rahën të rion, pas ditën e 17 janarit. O të i virastit lidhej me dushimin e tyre se A.M. ua a kishtë të shpërëndar disa fotografi të cilat ata i kishë ndërguar në grupin e Snapchatit. Një dit para rastit kritik, Meriton Raci kishtë shkuar me armë zjari të vendi punës punësë 25 vjeqarit për të kërkuar logari për fotografit që u shprenda në rjetës sociale. Pasi a.m. e kishtë më huar se fotografit janë publikuar nga e, Meriton Raci ishte larguar duke i thënë se kishtë shkuar aty me planin për të avrar ani pse 25 vjeqari, mendoj se kjo biset sësharoj gjithë shka. Ky konflikt nuk ishte marë fund për meriton racin, i cili u shfaqë sërish të nesërmën. Të martën e 7 të mbëdhjet janarit, pas e përfundoj orarin e punës, a pik më pranoj një telefonat nga jetë mirë gashi. A mundesh me kalu rrugën, hynë në rrugë të dolcit, se vezdu dy fjallë me ty, pa e pasur fare i din, se qëfare priste, 25 vjeqari e pranoj ftesën dhe ende pa e ndërprer telefonatën me jetmirin një automjet i tipit pick-up, daloj para këmbëve të ti. Automjetin po e drejton të Mirlin Lezi, jetmir gashi që kishtë telefonua 25 vjeqarin, ishte ullur në ullësën e pasajerit, ndërsa mrapa ishin meriton raci e Hamit Lezi. Pas i detyruan që të futej brenda me forcë. Automjeti vazhdoi rrugën për në Dresnik të Klinës, në një vend larg shtëpive. Me të arritur në destinacion, grupi nisi zbatimin e planit. Meritonin nxori telefonin për të xhiruar skenën, ndërsa Mirlindi nisi ta të, të rion duke e ofenduar dhe akuzuar se ja ka shpërndar fotografitë e familjarve. Goditjet ndaj A.M. vazhduan edhe nga jetmirja e Hamiti për rreth 7 minuta. Pas i kishim përfunduar pun me të, Milindi e kishte detyruar 25 vjeqarin që të futej sërish brenda automjetit për ta këthyre rafër vendit ku e kishte rëmbyer. A pikë më kishte zbritur rafër stacionit të policis në klin dhe pak metra pas i që kishte kaluar, pikapi ishte këthyre sërish. Kësaj radhe që Milindi të bënde një kërcënim. A jetu e pa policin, rruju e gabon e hyna në lajmron në polici, se ta bojna edhe mazi. Këto kërcenime kishim priksuar a pikman, i cili kishte shkuar në shtëpe dhe nuk ja kishte rëfyër rastin askuit. Në gjarjen, familia e ti dhe i gjithë qyteti e kishin kuptuar pas ditën e 18 janarit, kur video e rahjes ishte publikuar në rjetës sociale. Pa që më thare në djeni, A.M. ishte kontaktuar nga baba i ti, i cili kishte kërkuar të kuptante se qëvar ka dothor. Për të ashtë këtë rast, A.M. mori edhe një telefonat nga stacioni policor në klin. Kontaktin e fundit me të dyshuarit që dikuri kishte shok, e kishte pasur pak minuta pasi ishte kontaktuar nga policia. A pikma kishtë telefonuar jetë mirë për t'i kërkuar logari për shpëndarjen e video së rahjes dhe për t'a paralajmruar se do t'i denoncoj të gjithë në polici. Pas i mori deklaratën e ti dhe raportin e egzaminimeve mjekësore, policia nisi punën e saj për arestimin e të dushuarve. Policia është njoftuar pas publikimit të video incizimit në një portal. Janë arrestuar dhe intervistuar 4 të dyshuar. Me urdhër të prokurorit të shtetit janë daluar për 28 orë. Rasti ka ndodhur me 17 janar 2023, rrethores 15, në fshatin Dresnek, Klin. Pas përfundimit të masës së ndalimit, prokuroria bëri kërkesën për paraburgimin e të dyshuarve, por kjo kërkes u refuzua nga gjukata themelore në pej. Brenda fatit ligjor, prokurori shtetin ndaj katërt të pandehurve ka pashtruar kërkesë për caktimin e masës së parburgimit, ndërsa gjykata ka refuzuar kërkesën e prokurorisë themelore në pej duku të saktuar masën e arrejsit shtepia 4 të pandehurve. Kundër këti vendimi, nga gjyshtorit të procedurës para prake, prokurori qështjes ka pashtuar ankes në gjykatën e apelit që të pandehurve tu të saktuot masaj para burgimit. Kiksi ka pëjtur edhe gjykatën themelore në pej për arsyet e refuzimit të kësaj kërkese, por nga kjo gjykat nuk kanë dhënë përgjigje konkrete. Kërkesa a prokuroris është refuzuar për shko ligjore dhe arsyet dhe nasi në akt vendim. Vendemi cili është në vlerëseme si për në gjukotën a apelit si pas ankesës së prokurorisë të themelore në pej. Derisa ankesa e prokuroris po trajtojt nga gjukata e shkallës së dytë, burime të aferta me 25 vjeqarin i kanë thënë kikësit se a i po ka frikë, se rasti mund të përsëritet. Këto burime kanë bërë të ditur se që nga nata kërndodhi rasti, a pikë më ka angë të vazhdueshme. Kiksi ka kontaktuar me 25 vjeqarin, por a i ka refuzuar që të flasë para kamerës për këtë rast.